Pas ngjarjes tragjike ku 15 vjeçari Erion Boba humbi jetën pas plagosjes me thikë, babai i tij, Adem Boba, ka folur për mediat duke dhënë detaje mbi rrethanat e incidentit. Sipas tij, djali nuk kishte asnjë konflikt personal dhe nuk kishte lidhje me ngjarjen që përfundoi me vdekjen e tij. Ai shpjegoi se i biri vetëm i shoqëroi shokët e tij, të cilët i kishin kërkuar për t'i dërguar te disa persona të tjerë për të sqaruar një mosmarrëveshje. Unë do të tregoj sa di, aq sa kam gju, çuni ka qenë të shku për punë, i kanë dalë dhe shokë të vet, i kanë thonë se hajde na ço pak, se kemi një muhabet po sqaru me do çuna tjerë, edhe aty ka nis konflikti. Edhe deri diku me shpirtin tim apo ta bosi një marrëveshje më shpirtërore që nëse do më shpëtonte çuni im, do ta falç edhe unë atë. Tani ndryshojnë gjanat sepse nuk e di se në vetë nuk jemi sigurt se çfarë do ndodhë. Babai i 15 vjeçarit kërkon drejtësi dhe thotë se një grua e moshuar ka qenë dëshmitare në ngjarjen, ndaj bën thirrje që ajo të pyetet nga hetuesit. Ma shumë se drejtësi çfarë do kërkoj? Vetëm drejtësi. Ke drejtësi sepse ai aty mendohet ose nuk e kam akoma informacionin e plot, sepse unë s'kam pas kohë të merrem me grumbullu informacion për këtë punë, kam qenë të marrë me çunin nëpër spitale, po me sa kam gju, aty ka ndodhur një grua dëshmitare okulare, moshë e thyme, që mund të dije ma shumë. Adem Boba thotë se paradite djali i tij shkonte në shkollë, ndërsa pasdite punonte për të ndihmuar financiarisht familjen. Nuk e ka gjetë gjanë çunin për punë, se ka gjetë prej thikës. Se ndoshta mund të pra gjykojë në një sepse ke çu fëmin, ndoshta nuk e kam ndërprer shkollën. Në shkollë ka shku, mas dite ka punu me kohë të reduktuar. Edhe nëse do të më bë pushim pronari si thoshte gjë, kur do të merrej vesh me pronarin, në ditë shiu në gjë që kishte pushim. Ngjarja e rëndë ndodhi në 25 nëntor pas shkollës kur dy grupe adoleshentësh u përballën me njëri tjetrin për t'u sqaruar për një sharje. Erioni u godit disa herë me thikë nga një 14 vjeçar. Ai mori plagë në zemër e stomak. Mjekët u përpoqën ta mbajnë në jetë. Të shtunën e kaluar tentuan ta nxjerrin nga intubimi, por i mituri shfaqi komplikacione dhe u dërgua në reanimacionin qendror të QSUT-s në Tiranë. Familjarët u përpoqën ta çonin dhe jashtë vendit, por plagët rezultuan fatale dhe Erioni nuk arriti të mbijetonte, duke ndruar jetë pas 9 ditësh në spital. Pas ekspertizës mjekoligjore, trupi i 15 vjeçarit do të përcillet për në banesën e fundit të shtunën në orën 1 në Bulqiz, vendlindjen e tij, prej nga familja u largua disa vite më parë me shpresën për një jetë më të mirë dhe arsim më cilësor për fëmijët e tyre.